Neve kur të na fyhet kjo fytyrë e ndritshme, kur na fyhet ky njeri më i miri që ka hecë në rruzullin tokësor Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, prandaj zemrat e tona trishtohen, rrënqethen dhe hidhrohemi për këtë çështje. Allahu azza wa jall kur tregon për pejgamberët në përgjithësi, flet për Isën alayhi salam, për Musën alayhi salam, për Nuhun alayhi salam, zakonisht Iu thotë, i janë dërgu për një popull të caktuar. Janë dërgu për një popull të caktuar, ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është dërgu për krejt njerëzimin, vulë e pejgamberëve dhe për pejgamber për krejt njerëzimin. Për këta kjo me na tregu Allahu azza wa se sa i vlefshëm është ky i dërguar i Allahut. Allahu kur flet për Isën thotë Wa rasulen ila bani Israil. E Isa alaihi salam është pejgamber tek bani Israilet. Ka qenë pejgamber tek bani Israilet. Kështu thotë Allahu Azza wa Jall. Kur thotë për Hudin, thotë wa ila Adin, akhahum Huda. Adi thotë kur flet për popullin e Adit, ishte thotë pejgamber vëllai i kombësisë së tyre, Hudi alejhi es-selam. A e vëreni se Allah azza wa jall kur ka fol për pejgamberët, veç dy përmenda se është më shumë, mos më zgjat, kur ka fol për pejgamberët i ka veçu për një popull të caktuar. Ndërsa kur flet për Muhammedin alejhi salatu vesselam, për me tregu se sa i vlefshëm dhe sa pozitë ka tek Allahu, tregon se është për krejt njerëzimin. Për krejt njerëzimin, vulë e pejgamberëve, Po jo veç për njerëzit, po Ibn Kethiri ka pru edhe konsenzus të dijetarëve se është pejgamber edhe për exhinët. Edhe për exhinët është pejgamber Allahu Azza wa Jall për të tha, thotë Wa arsalnaka arsalnaka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na ty o pejgamber o Muhammed, s'të kemi dërgu vetëm se rahmet për krejt botrat. Rahmet dhe mëshirë për krejt botrat ne ty të kemi dërgu. Ndërsa Ibn Abbasi, Ibn Abbasi radiallahu anhu, shok i pejgamberit, kur e zbërthen thonë se çka deshti me thonë Allahu për krejt botrat, për krejt njerëzimin, Ibn Abbasi tha Allahu deshti me thonë me tonë se të kam bërë pejgamber për muslimanët, edhe për qafirat, për muslimanët dhe jo muslimanët. Për muslimanët e marrin rahmetin e tyre në dunja, Allahu ja lëshon rahmetin në dunja që i kanë besu këtij pejgamberi, edhe rahmeti tjetër i madh i pret para Allahut azza wa jall. Ndërsa për pabesimtarët, për pabesimtarët tha Ibn Abbasi kur e zbërthej këtë ajet, tha rahmeti i tyre është në dunja, në ahiret s'mbetet rahmet për ta. Cili rahmet në dunja? Tha të paktën bili Allahu nuk i dënon njerëzit pas Muhamedit alayhis salam, nuk i dënon njerëzit qysh i ka dënu popuj të mëhershëm që i ka shu toka dhe i ka mbytë tufane.